Ne nuk i drejtojmë vetëm popullit majt. Ne jemi i fortë që i drejtojmë gjithë shqiptarëve. I drejtohemi që të bashkohen me ne në rrugën e integrimit, në rrugën e modernizimit, në rrugën e zhvillimit. Ne nuk i paragjykojmë shqiptarët si të majt apo si të djathtë. Shqiptarët për ne janë njësoj të gjithë të rëndësishëm. Janë njësoj të gjithë të barabartë në vëmendjen tonë, por në veçanti ata që ndihen më të marginalizuar, jo për faj të tyre, por për arsye të kushteve natyrore, të kushteve gjeografike, të kushteve dhe problemeve të caktuara sociale, do të ndjenë më shumë solidaritetin tonë, sepse ata kanë më shumë nevoj për këtë gjë. Për ta që nuk i drejtojmë i thjesht popullit majt, do thotë se në vëmendjen tonë janë problemet më të mëdha që ka Shqipëria. Janë problemet cilat kanë të bëjnë me të gjithë shqiptarët. Dhe ne u drejtojmë atyre që votojnë për ne, por u drejtojmë edhe atyre të cilët mund të mos votojnë për ne, në mënyrë që edhe ata të kuptojnë se LSI është i forcë e madhe, është i forcë e të ardhmes, sepse në radhë të parë përqendrohet tek problemet më të mëdha që ka vendi, dhe jo të mistresëllëqet e politikës së ditës, dhe së dyti tek problemet më afatgjata që kanë të bëjnë me ndërtimin e një të ardhme të sigurt për të gjithë.